Vera po afrohet, ndërsa moti tashmë është i nxehtë. Qytetarët e Shkupit thonë se u mungon pamja e vjetër e sheshit, ajo pamje që dikur ishte me më shumë gjelbërim. Ata ankohen se Shkupit i mungojnë edhe shumë gjëra tjera, por ndër kryesoret janë qezmet e ujit dhe toaletet publike. Për toalete jemi shumë mizor. Kjo është tur për një qytet metropol. Duhet të ketë toalet publik dhe në lagje dhe gjithkund në qytet, si dhe fontana për ujë të pishëm. Të them sincerisht, shumë pak ka fontana për ujë të pishëm dhe gjëra tjera si toalete publike, për shkak se njerëzit duhet të jenë më të relaksuar dhe komod. Mua më vjen keq për Shkupin e vjetër, sepse këtë të riu nuk e dua. Shumë gjëra i mungojnë Shkupit. Ka shumë pluhur, për shembull në Karposh nuk kalohet për shkak të pluhurit nga ndërtesat që ndërtohen aty. Mungojnë edhe toaletet publike, mendoj se nuk ka ashtu si çka kur shkojmë në vendet e jashtme. Nga ajo që është bërë vështirë që mund të kthehet sheshi i vjetër që ne e dim dhe që ne na pëlqen. Kam dalë për shëtitje, më mungon korza. Edhe turistët ankohen për mungesën e toaleteve publike dhe ujit të pishëm. Shkupi është shumë qytet i bukur, por duhet pak më shumë gjelbrim. Mungojnë edhe fontana për ujë të pishëm dhe toalete publike. Ndryshe, sot zyrtarisht u hap edhe sezoni turistik në Shkup. Në hapjen e sezonit veror, kryetari i qytetit të Shkupit Petre Shilegov tha se Shkupit do t'i kthehet shkëlqimi i vjetër. Ai akuzon qeverinë e kaluar për vulgarizimin e qytetit me projektin Shkupi 2014. Za zhalo poslednjih 8 godini, pa të keq 8 vitet e fundit, oferta turistike e qytetit të Shkupit ka qenë e vulgarizuar me promovimin e projektit Shkupi 2014, me çka nënhien kanë ra vlerët e vërteta turistike të Shkupit dhe përfitimit të qytetit tonë. Për këtë sezon veror u promovua edhe linja e re e City Tour Bus, që si pas Shilegovit do të pasqyroj vlerat e vërteta kulturore të qytetit. Si risi u promovua edhe Parku Vodno dhe Teleferiku Atjen, dërsa si projekt më serios u promovua Vera Shkupjane, në të cilin do të organizohen shumë evente kulturore. Çmimi i biletës për vozitje me City Tour Bus kushton 150 denarë.